Përplasja e deklaratave të presidentit me ambasadorën reagon Rama, i dehur turpi çdo familje. Kryeministri Edi Rama është pyetur lidhur me përplasjen e deklaratave të ambasadorës amerikane Yuri Kim dhe presidentit Ilir Meta mbrëmjen e djeshme. Ndërsa Meta ka ftuar në një përballje televizive ambasadorën dhe kryeministrin Rama, ky fundit e ka cilësuar presidentin një turp kombëtar. Rama shpreh: Ka dal si të marrët në lagje, hajde dil këtej të flasim bashk, hajde ulu, zbrit të flasim. Çfarë presidenti është ky? Ky është një turp kombëtar, turp shoqëror, turpi çdo familje që ka fëmijë dhe duhet t'i edukoj. Dhe duhet t'i edukoj, një dehur që thot, hajde të ftoj këtu, hajde ke çim peka. Zdo ke çim peka, hajde ke çim selami, hajde ke çim selami, zdo ke çim selami, hajde ke çim hysa, është prehur Rama.